leaders. Wow. Wow. Okay. Ja, bym w tej sănci octu. Ai canier profesionale de shumë interesante se ka qenë doktoresh fëmijësh. Okay. Dhe ke lagje ku ka punuar kjo, që i bjetë tjetë pak ande nga shkolla në rruga Fortuzi, shkolla dhe Rada, e bajnë mëndë dhe gjithë që kalamaj që janë rritër e tje, i njofin doktoreshën, okay. Dhe më të ketë njëtë shumë interesante për gali. Edhe rrëkime interesante, pa tjetër. Unë i ka fotur një mikë shumë fort, që është Armina, dhe gjerë rastin të jarë kujtoj këtu këtë kështu që ding, ding, ding. Ndoshta realizoj. Okay, shpresojmë, i bëjmë një lutje nga këto. Gjithsesi, do doja shumë të dija edhe një gjë tjetër. Nga gjithë personazhet që ke pas deri tani në galeri, kush ka qenë favoriti jot? Me kë ke ke lista ndoshta si ka shuar më shumë? Po. Rastitarit më intereson galeri ishte Edi Rama. Edi Rama. I qeshur nga politika komplet. Atë e kam pa edhe unë dhe e kam dashuruar si intervistë. Ai, domethënë, ai njëri mos të merr politik, po të rritet në këto gjëra ishte ekselent. Vërtet. Televizion. Interesante. Ishte një rrëfitar shumë i lezet. Një pyti tjetër. No. Si e shë. Kush është ma i nga smusi te e djela? Nga smusi? Nga smusi. Ma i mistreci. Ma i mistreci, po. Cing, ka qëftë nga cmoj, ka qëftë pizkoj, ta hudhja krepin. Unë e kam një në mendje, po jam kurioze të shumë se këtë të dhejma në kushin. Edhe unë. Nga smusi. Do të qikoj po e thot emrin. Po ka kuraj më të të rëzguar e imen. Njëri më nga të mund së të gjerë, të kërë... Më... më mistrec. Më mistrec. E që ki poshtër. Bledmanja, bledmanja. Bledmanja? Po, po, po. Me vërte? Po, po. Para Ervinit? Po, se përqevë, kjo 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 po, kjo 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 poshtër. I poshtër. Ishtë kjo Ervinit, kur tha kjo poshtër, bledmanja. I shkreti. Ne shuam të intervjis, po do... Don, një? Dashim që kësushim. Po, po, po.